Routing. Ok. E ki përmend disa herë routing. Ta është të shumë të shka është në dëvërtit. Me një shemë do të kuptoni, për për të profesionalizuar, ju duhet punë më e gjatë sa vesh të ashtë që një këtë ideja. Për gjerat elementarit i mësoni logikën si funksionon, dhe besoj që nuk të keni problem. Para me ndonë një kompjuter, cili ka dy kartira të rjetit, që lidin dy rjetat ndryshme. Dhe i sistem operativ, nëse e përkërohë routing, atëherë do të jetë shumë lehtë të punoni dhe të funksionoj si një router. Dhe pse routeri është më i dedikuar vetëm për punë, për këtë punë, domthonë hardware-i është i dedikuar vetëm për routing dhe jo për gjëra tjera. Edhe është normal, më i avancuar. Hajde të marrim, e mos harroj të përmendim një disa routing protokolla që janë shumë të popularizuara. Ato janë RIP. Pastaj kemi OSPF. Kemi IGRP. AGRP. Pastaj është BGP. Nuk do të kemi detaje se cila çka funksionon. Ne mos harroni se çfarë përdor interneti. Për një gjithë rrugët në një veti, për shumë më lidhë kompanit ose firmat e mëllore se shtetit kontinuit në një veti. Ta është do mori një shemë, ta se paka shumë njone për i këtyni. Hëre ta morim një kompjuter. Ose ma mi ta vzatoj një topologi këtu, edhe pas taj të talqe video. Ok, te morim këtë rritin këtu. Që kjo subneti... është një sekund. Që e ndrova në gjyren që me e kuptu ma letë. Që kjo subneti qëtu e ka qëtë range, 192.168.0.24, të imë sumë në video të kalu. Kjo subneti tjetër është një rrit në kompanin tonë, për shumë, në kompanin IT Ship. Që e ka networkin 172.16.13.0/16 edhe këtë routerin tjetër të është lidhët internet, do më që mune me dalë internet. Kjo routeri e ka 192.16.26.1, kjo tjetër e ka .254. Dhe kjo kompjuteri, këto mune me vendos një root, shumë për destination network, 172.16.13.0/16.255.255.0.0 Në shku ka gateway 192.168.26.1. Ndërsa dhe një default gateway apo default route që këna mësu 0 këna ta 192.168.26.254. Nëse ki kompjuteri jonë që e ka në qardo IP-e kur të kryon paketën e talqon rritë edhe ajo është dedikume për një rrjet tjetër, atër fillimisht krijon, do më fillon me kërku routing table. Fillon nga lartë poshtë, ose në të kontrë, se nuk është shumë rëndësi. Edhe kontrolon, nëse paketa është e dedikume për qëtë networking këto, atër e kontrolon, të atë një 7.2.6.3.0, ok, po përputhet kjo, me njëtë në subnet mask, është në regull, atër shko ka 26.1. Edhe automatikisht paketa për atë network shkon ka kjo routeri tjetër. Nërsa, nëse është një paket për qëfar dhe networki tjetër që nuk gjindet në qëto, në 192.168.26.0, atëher e përdor default router. Apo default gateway që është qëtë dhe ndry. Që kërsa i përket routing, me këto mundi me kuptu që i tregon destination network, ku ka me dërgu, subnet maska, edhe ka cëdhe gateway apo ka cëdhe IP, vene vene është edhe interfejsi. Shemë nëse i ka këtë dy interfejsi, sa një këtu, shemë hale interfejsi Ethernet njëshin, këtu, e ka edhe një interfejsi tjetër Ethernet dyshin, për më dalu për i kjën e dyja, cekat edhe shemë Ethernet njëshi, ose cëdha dhe qofë. Nështë nësaj përket së rutin protokollë, nëse kemi, hale një kompjuter qëto, është të letë me një router, taj router tjetër, këtë rrit, edhe nëse e përdurim, fillim e shtë rripin. Rripi është hub count, të mon hub count, është sa e të kalion për një rutet, në rutetin tjetër, logaritet ka 1+. Edhe në këtë ras, po t'i shko në rripi, atër paketa që i rëdërgu këto, ku i ka 2 rrugë, e kësh përdur që të rrugën e poshtë. Arsyeja vetëm është që është ka hub count ma të vogër, të mon. 1, 2, 3, 4, 5. Në hub count është 5, nërsa këtë nalt është ma shumë dhe kishë përdorë këtë poshtë. Në disa tjera, shumë dhe SPF, ose
Koma të tjerat. Disa përdorin edhe link speed. Pra mund se ki 512 këtu. 512 këtu. Këtu e ki 100 megabit, 100 megabit, 100 megabit, 100 megabit. Nërsa këtu e ki gjithë kaka 128. Ata e cëndu ta kishtë të përdorë? Ato që përdore me link speed, ose për shembull hare këto ka 56 kilobit për sekund. Atëherë ato logaritën shpejtësia sa është një në pad, dhe një në shteg, apo një në rrugë, që ajo mirët parasysh, dhe ju këto tjerë. Dhe për këtë arsye, disa janë hop count, disa janë që përdorin link speed, disa i kontrollojnë dhe farë checklista, nëse përmbushet një ona është me e shpejt e përdor ato, nëse është me e gadash, me vazhdo në hapin e dyte, kontrollojnë dhe ato dhe kështu me radhë. Kisa, sa i përket routing, është shumë e thjeshtë, shumë generale, veç me kuptu që nuk me lezu. Që është mundimi pa rutat? E ta shojmë nëse hapim command promptin. E shojmë komandën root print. Ok. Edhe këto është network destination, netmask, dhe manu subnet maska, gateway kam përdorë dhe interface që përmena. Për shumë default route është ka kjo gateway, apo default gateway, mi tha, dhe ka kjo interface. Kjo dhe network atyre që janë unlink, dhe më thë, këto e këzisa po shqietë dhe metric. Metric është një numër që të regon, për shumë se gjinën dy ruta për të njëti network, në identike, dy të njëta, që dalon, dalon veç me trikin, njën e ko 50, për shemull tjetra 100, atër gjithdo her ka mu përdur aje që ka me trikun ma të vogël, për shemull 50, për diri sa ajo rudo, në qaj path, apo qaj shteg, është apë, në është funksional. Në momentin që i bjenaj, përdurit e dyta të reko 100, që është si backup. Ka që kosaj përket rutave, arit të shumë të është që është subnetting.